si keni kontaktuar së bashku? Ja, unë njohë fundit e derë, është për... Nuk e hi me. E të thamë do për. Ka patur rezultat, pa. Nuk e hi me. Nuk e hi me. Nuk e hi me. Po, fort, ne. Ju vazhdoni, ne jemi në transmetim, ju mund bëni me shaka. Ne thash në kuadrin e shakas, në punën. Ne jemi jo, fakt, por un falenderoj edhe një herë regjisorin Drilonin për mundësinë që na dha të jemi pjesë e këtij projekti. Më për zgjodhi për atë rol. Po më kam parë në lokal se ne kishim shoqëri edhe mjesin ditë. Ne fishim kështu. Edhe thash do fishim film sepse ke prerjen thash fiks thash aty ku duam. Po, vjen sy disa. Kjo ishte para se të nisë filmi, po e fjalë kjo. Para se të nisësh, po. Pas 5 muajve kur ka nisë filmi, më ka thirr, më ka thonë do vish te filmi se kam projektin dhe kam gjetë e ke event që përshtatet ty. Edhe e pranova normal. Edhe më shumë vëndësia, vështirë. Kush është ai që se pranon? Jo, por edhe jam shumë i kënaqur. Duhet të shtoj edhe diçka pllumbi sepse ka dalë një personazh jashtëzakonisht shumë mirë dhe ka dalë më mirë se ç'e mendoja unë te pjesa që ka luajtur. Edhe jo për ti bërçevi, më bravo. E ka pëlqyer edhe publiku shumë, domethënë. Më vjen mirë, domethënë që hera jote e dytë, edhe pse nuk ishte hera e parë, ka dalë me goxha rezultate të larta.